Asociacioni Gazetarëve të Kosovës, Lëvizja Fol, Instituti Kosovës për Drejtësi, aktivistja Flutura Kusari, pas monitorimit të procesit të përzgjedhjes së anëtarit të KPM-s, kam vlerësuar se ky proces është haptazi i kompromituar dhe nuk përmbush standardet minimale për të siguruar një përbërje të re në bazë të rregullave të pluralizmit medial në Kosovë. Sipas tyre, Komisioni ad hoc ka rekomanduar emra për votim në seancën e Kuvendit të Kosovës, të cilët janë dëshmuar me vendime të gjykatave të rregullta se kanë cënuar ose shkelur ligjin e Komisionit të pavarur për media apo persona që janë të njohur si propagandues të lëvizjes vetëvendosje. Sipas tyre, një qasje e tillë cënon integritetin e procesit dhe besueshmërinë e publikut në pavarësinë dhe panshmërinë e KPM-s, nëse këta persona potencialisht emrohen në KPM. Në këtë drejtim, këto organizata i rekomandojnë Komisionit ad hoc që ky proces të mos procedohet tutje dhe të kthehet në pikën zero. Komisioni për Punë